Edhe kështë një tjetër moment i mirë mëgjesi, të ndëruar të leshikues, do të lidhemi drejt për drejt me gazetarën tonë Shqipe Ajeti, e cila do të flasë për ushtrimet për fëmi me trajneren Elionita Halimi. Mirë mëgjesi Shqipe. Me interes. Mirë mëgjesi Shqipe. Mirë mëngjesi për juve në studio, mirë mëngjesi i themi të gjithë atyre që po na ndjekin. Pra sot do flasim për një temë shumë të rëndësishme, siç e përmendët, pra do flasim për ushtrimet fizike, të cilat janë të domosdoshme për secilin njeri. Ato preferohen që të fillohen që nga mosha e hershme, kështu që nëpër institucione parashkollore tashmë vetë se kanë filluar që të praktikohen nga ekspert kësaj fushë, pra nga trajner, të cilët ushtrojnë me fëmijët e këtyre moshave të parashkollorëve. Ne kemi përzgjedhur njërin prej institucioneve parashkollore, është Akademia Ljapsi, ku në këtë klasë është duke u mbajtur një orë zakonshme, pra e cila mbahet një herë në javë me trajnerën e tyre të preferuar Elionita Halimi, e cila është një sportiste suksesshme taekwondos. Këta fëmijë me siguri që gjatë gjithë javës ushtrojnë me mësuesën e tyre në orët e hershme të mëngjesit. Mirë po, e kanë një ditë javës që ja përkushtojnë sportit të taekwondos, me siguri të kombinuar edhe me ushtrime tjera. Për më tepër, do na tregoj vetë Elionita. Mirë, po para se të fillojmë bisedën, do e shohim se çfarë ushtrime i realizojnë këta në këto orë të hershme të mëngjesit. Elionita, po të rjekim ty pak? Këtu me siguri këta do vazhdojnë me ushtrimet? Për pak minuta e të pishoj, në ndeje dhe vazhdojnë ushtrimet. Po, Elionita, e kemi ushtrimet e mëngjesit
janë nga komponentët më të rëndësishme të regjimit motorik të fëmijëve. Mirë po jo vetëm kaq. Ushtrimet e mëngjesit me siguri që ndikojnë pej mase në shumë çka tek këta fëmijë pak. Ushtrimet përgjithsi janë të mira, zakonisht do të thoni ndajmë ushtrimet e mëngjesit dhe pas sportesti kemi ushtrimet e mbrëmjes. Meqenëse dhe kemi një lloj tjetër, do të thon punimet që bëjmë lloj të ndryshme duke filluar prej enzimeve të nyjeve, enzimeve të muskujve, zgjatjeve, goditjeve, po ashtu kemi edhe pak ushtrime të forcës, cilat do të thoni ndihmojnë fëmijën edhe në zhvillimin muskulator, po ashtu edhe në zhvillimin psikomotorik, zhvillon shumë inteligjencën se si tekuando jemi një art luftarak i cili kërkon që gjithçysh me punu me një lloj intensitetit vazhdueshëm të ushtrimeve dhe të kombinimit teknikave, dhe kur ka lloj të ndryshme të kombinimit teknikave, respektivisht këta duhet me mbajt mend ato teknika që mi ekzekutu mandej në fokusar, siç e pata edhe më herët. Fokusiri është një ndër pajisjet që na më shumë të përdorim te kuando për mi mësu fëmijët mënyrën e sakt të goditjeve, çush goditim, se te kuandoja e ka një laramani të goditjeve dhe na duhet gjithsesi që më koordinu një farë lloj forme edhe me bu një mënyrë sa më të mirë që është e mundshme. Elionita, këta fëmijë ushtrojnë të thotë tekuando, e dim që është një sport luftarak, mirë po, kombinohet me siguri edhe me ushtrime tjera. Edhe tekuandoja është një sport që me siguri kanë shumë përfitime si që edhe e përmendët. Shpesh herë tekuando ne bëj, do më thonë, punoj me një plan program 4 vjeqar, tekuando në kopshte nuk e bëj tekuando bashkë strikte, se ka raste kur fëmi të kopshte të ka njerë si kom disponim bashkë për tekuando, kështu ka raste kur në vend tekuando mujna me lujt një futbol, ose lujna diçka krejt jetër, i kanë do lujat preferume që ata i dojnë, edhe e ndrojmë komplet, do me thonë, e curin e tekuando, mirë po të shumë të në rasteve, do me thonë, 90% kohës, bojmë tekuando, ushtrojmë tekuando, se tekuandoja është arti vetë mbrojtjes, do me thonë, mësën edhe mu vetë mbrojt, asë njerë mësën mu, për mu vetë mbrojt në raste në nevoja. Dhe çfarë aktivizon të kuandoja? Ato ushtrimet që ju i praktikoni? Po filloj mos pari me sistemin kardiovaskular, të kuandoja aktivizon pjesën e zemrës mos pari, kardiovaskular në pe kardio, pe kuptojmë që ka ushtrimi kardio, kardio është vetë zemrë, dhe me thonë, mos pari me zemrën, mandej zhvillon inteligencën, zgjatë muskujt, formëson muskujt, edhe lloj të ndryshme të ushtrimeve, do të thonë, të cilat të neve na kryjnë shumë punë që fëmijët me qenë sa më rahat gjatë ditës, me qenë më të lodhur, më të relaksuar. Edhe një tipar që e kanë ana shumë të rëndësishëm gjatë tekuandos, e kemi punën e lirimit zonit. Kur godasin në fokusar, i kërkojnë fëmijëve me liru zonë, me liru atë energji negative që e kanë për mbrapa. Elio, Nita, me siguri disa ndoshta nga fëmijët zgjohen me disponim jo të mirë, ndoshta ndonjëherë vinë të përgjumshëm për shkak se zgjohen shumë herët. Edhe kjo pjesa ushtrime me siguri i relakson, i disponon, do bëjnë gjumin shumë më mirë, do jenë më të koncentruar, si që thatë pra, për shkak se duhet të mbajnë mend disa prej ushtrimeve. Kështu që kanë shumë të mira gjitha këto ushtrime që praktikojnë. Shumë është e vërtet, ka raste kur jo gjithë fëmijët i kemi në disponim, po kur vim në orën e tekuandos janë më të relaksuar, janë më të qetësuar dhe pa kur t'i shohin edhe shoqet që janë aktivizuar në mënyrë automatikisht edhe ata fillojnë domethënë mu ngjall në farë forme, me punu me tekuando edhe me gjana tjera të cilat na i kemi me plan program gjatë një ditës tekuandos. Po. Elionita, unë do shkoj tek disa prej këtyre fëmijëve, ti shoh se ato përgjigjen. Përshëndetje. Përshëndetje bukurash. Po mi tregon muskujt si tua bër. Nalu, hajt, bëne donon box. Wow! Sa i fort po dukesh. Wow, wow, wow. A po më tregon si e ke emrin? Elis Stella. Po, Elis, a të pëlqen te kuandoja kur ti bën ushtrimet këtu së bashku me trajnerën? Po. Dhe cili ushtrim pëlqen më shumë ti? Te kuando. Te kuando. E cili prej ushtrimeve të pëlqen ty? Hajt, ekzekutoje ndonjërin prej tyre. Si thirret ky ushtrim? Jumping? Jumping. Okej. Tjerët, tjerat ushtrime i pëlqen? Po. Bravo, zemër. E ti bukurosh? Cili prej ushtrimeve të pëlqen? Jumping. Bravo, zemër. Hajt, bërë edhe ti të shoh si tu kam bërë muskujt. Wow, sa të fort. Dhe ti bukuroshe? Si e kja amin zamër? Anea. Anea.
A të pëlqen me I realizu ushtrimet të në mëngjes? Po. Dhe cili ushtrim pëlqen më shumë të? Taekwondos. Taekwondos, okej. Okay. A ke forcu edhe ti muskujt e dorës? Po. Nalu ti shoh? Wow! Nalu ti shoh edhe këta fëmijë të tjerë? E ti bukurosh? Po më trego si e ke emrin? Arti. A të pëlqen të bësh ushtrime në orë të hershme të mëngjesit? Po. Dhe cili ushtrim pëlqen më shumë ti? Nalë të shëtë të muskujnë që tu ka bo? Nalë të shëtë durën? Wow, sa I fort edhe ti! A bën ushtrime dhe herave tjera? Në shtëpi apo vetëm këtu në kapsht? Në kapsht. Mjaftojnë ndoshta këto ushtrime të kopshte. Sa I praktikojnë edhe ditëve tjera, Leonita, ushtrime të thotë këta fëmijë? Me siguri që ushtrojnë edhe mësuesën e tyre të rregull të ta ushtrime të mëngjesit? Ka raste kur edhe mësuesja aktivizohet dhe më thonë ushtrime të mëngjesit para vaktit të taekwondos, sepse me taekwondo jemi dikon rreth një orë gjatë javës, dhe me thonë vetëm njerë gjatë javës, kemi dosh mi nga rku ma shumë për shkak se janë edhe në fazat e zhvillimit, edhe kanë edhe pjesë të tjera, dhe me thonë edhe mësimin tash parashkollor, kanë edhe dyrat të tjera, kështu s'kemi dosh mi nga rku ma shumë për vetë faktin që mi relaksu ka pak, mi ndihmu ka pak, që mu koncentru ma letë edhe në mësime edhe në aktivitetet e tjera që I kanë gjatë ditës. Dhe sa preferohet që të bëjnë këto ushtrime ndoshta nga gjitha institucionet parashkollore, nga cila mosha preferohet që të përfitojnë ndoshta fëmijët sa më shumë? Po. Taekwondoja është, domethënë, një sport që e lyp një farë lloj intensiteti e bëj të vazhdueshëm të kohën, domethënë, është e mirë për arsye se domethënë mundet më preferu prej moshës 5 vjet. Ka raste ku e marrim edhe me 4 vjeç për arsye se fëmijët shumë të aftë, shumë zhvilluar dhe I kuptojnë të gjitha ushtrimet, siç I kuptojnë domethënë edhe trituni. Prej moshës 5 vjet domethënë veç kom startu edhe me kopshte edhe në klubin tim me fëmi prej kësaj moshe, është e mirë, relaksojnë, punojnë, pushojnë, edhe në kona kondicionale, du me thonë, zhvillohen, së është diçka problem I madhë, mirë po në përgjithësi, du me thonë, prej moshës 4 vjetë, veç fillojnë. Okej, okay. E kemi edhe 2 minuta ko, deri sa të përfundan të thotë kjo lidhje direkte, të shojmë edhe të sa prej ushtrimeve, po e lë unë visuarin që ti merë pamjet, me ushtrimet e rrodhës cilat po realizohen nga trajnerja Elionita Halimi, me gjithë këta bukurosh dhe bukuroshe të kopshtit lapsi praktu në kryes qytet. Si shtam pra, të nderuar shikues, ushtrimet e mëngjesit janë një nga komponentet më të rëndësishme të regjimit motorik të fëmijëve. Këto kanë për qëllim përmirësimin, forcimin e nivelit funksional, sistemit trupit, zhvillimin e cilësive fizike dhe aftësive të fëmijëve. Kështu që sa më shumë, jo vetëm në kopshte, por edhe në shtëpi, të praktikohen ushtrimet e mëngjesit. Fillojmë nga mosha hershme, e të mos harrojmë që kur të rritemi Alketa dhe Gjevdet, të praktikojnë të pak se një herë në muaj apo në javë. Apo në dëgjoni? Po në dëgjojmë edhe po praktikojmë ushtrime. Në pa mundësi për me unë në tokë edhe me bësim susja si trajneri. Së në mos ato të barkut, Alketa, Gjevdet. Dhe si jemi mision live si 3 sotë. Apo. Miru papshim, po ju lëmë me këto pamjet bukura. Kuj e se s'po të shohë? Tyre fëmijëve. Tu e visarit të ta kapat tyren e bukur pak. Hajde, që të përshëndetemi tamam, si që duhet. Po, të ndëgjoj shumë pak e dashur. Ska problem. Faleminderit për intervistën që përsove sot që mirë mëngjesi. Na bëre ditën më të lumtur, na e zbukurove këtë mëngjes me këta fëmijë. Edhe me mësuesën po e po për besë, ha Gjevdet? Mirë se kanë kompleksin e kamera veç. Ata ishin zgjuar më të rritur në edhe në njështë. Sa të mirë.